Aktori Will Smith gjatë natës të ndarës e qmimeve Oscars ka goditur komedianin Chris Rock për shkak të një shakaje që a i bëri për gruan e Will Smith. Bët fjalë për një shakaje për modelin e flokve që gruaja e Will Smith ka, si që sikur se duket me kokën e ruar, duke kërhasuar me aktoren Demi Moore në filmin uh, G.I. Jane. Në fakt, uh, gruaja e Smith nuk e ka kokën e ruar për shkak se do t'i njaj aktores, ose për shkak të uh, t'arësueve estetike, por sepse vuan nga njësë mundje, për cilën ajo kështë e folur edhe më përpara, së mundje cila shkakton rënjën e flokve dhe kjo është edhe të ruar të ketë kokën e ruar. Kjo gjë ka shkaktuar një reagim të menjeherë shumë nga ana e Will Smith, i cilë është në gjitur në sken dhe ka goditur komedianin i cili bëri këtë shaka duke vazhduar më tej, duke i thënë ati ose e përmënd më emrin e grua stime. Me njëherë, kjo skenë kanë gjallur reagime të shumëta duke njësur nga organizatorët e qmimeve Oscar, se cilët kanë thënë që ne nuk e mbështesim dhe nuk e tolerojmë dhunën. Për po ashtu edhe në publik pati reagime, të atyre që e mbështesin, atyre që e dënuan për pati dhe dyshime për këtë shuplak. Ata që e mbështetën, thanë që Kjo ishte një veprim justifikuar nga Ana e Will Smith, kur dikush bëri shaka me sëmundjen e gruas se ti për para të gjithë dhe së mos në një mbrëmje e cilë janë nga miliona persona. Kur se të tjerë të cilët e dënuan, thanë që që fardoloj e shaka e dikush duhet e bëj nuk duhet përdorë rëdhun si ajo që shfaqi Will Smith, si mos një person publik i cili nuk duhet të kryente këtë veprim në publik. Nga Ana tjetër ka pasur të shumë të cilët kanë dyshuar që kjo shuplak ka qene vërtet, sepse kanë se ku momentin ku Will Smith ka buzë qeshur duke thënë që një pjesë e madhe të tyre, mendojnë që ka qenë thjesht si një interpretim artistik. Por, në këto momente, aktori Chris Rock nuk ka ngritur as një padin dhe i Will Smith.